Francesca, s'ja thej çfar? Më mi bëj gati gjërat lid dhe dil. Shoku tatë, ha? Si jemi shok ne, kur bëm shok ne? Ti jeshe shoku Heidit. Së mund t'ja shoku i të dyve. Qa të më thënë, që se njëmë shok me Heidit, nuk mund t'jemi shedhe shoku me ty? Po, kjo është dhe taj. E në qësë të nëzije me Heidit, në mund t'jemi... Në se zhjesh me... Po s'ke pëse si t'jemi me Heidit, në kështë? Jo zhje, ku t'jemi në qëse... Kështë Po gjithë se që ka interesant, po në qëse... Po është e vërtet, s'mund t'jesh me të dy. Ose me Heidin, ose me ty po thu. Po, që janë këto përvizim në Francesca? Po, kjo është e vërtet. Qërë të ty? Po, nuk mund të rish me një person, të më thënë... Se, se këti debat duhet me uzi unë? S'pa the, me uzën. Qërë, të më thënë? Ose me Meritonin, bra, ose me mu. O me mu, o me atë. Qa të lid, ose me ty, ose me Meritonin? Unë jam shok me Meritonin, s'jam shok me ty. Kjo komend nga tërdi. Sa buku, qa kemi fënë që këtën? Si gjës kam, jam shumë mirë. Ti qa halë ke? Qa jam të kushtë? Jetu më qarë si shumë kokën, bo mu qepe mrapa, hecë më lere hatani. Si shumë vëmandje jetu kërku, Graciano. Qarë të tive? Jetu kërku si shumë vëmandje nga unë, hecë tani më lere hatë. Së zdo t'japë unë t'i vëmandje, zdo t'bëja unë t'i ropë. Ua, dhe vërte? Po që janë të kushte që vendosë? O me Heidin, o me mua, qaj... O, Lale, jesh shumë i lodhëshëm, jesh shumë i lodhëshëm, mos më qaj shumë kokë, më shduk tani, urgent, urgent më shduk, se zdu me ta pa ftyrën fare, hec, mlerat. Mlerat, më shduk. Më shduk, vëmëndje, unë nuk të japë ty, po, shko kërko vëmëndje të Heidin. Heidin, shumë edukuar. Unë nuk më intereson se kush e Heidin, apo kush e ka bë Heidin, me thonë drejtë. Po, shqipë si silesh. Nuk më intereson fare. Qa të keshet kam bë, pëse silesh këshu? Apo ke fillu të silesh si shoku jonë? A, bravo, e ki gjithë. Meritoni, meritoni, po ta them shumë qartë, ka jetën e ti dhe unë kam jetën time. A i është aty jashtë duke bë ku di gjonë se qa është të bë, dhe unë jam tu duke më mërë me gjërat e mija, dhe ti po vjenë dhe po më bjenë në qafë. Po, sepse di gjonë një gjërë që s'më përqenë. Mu hishë qafë, se s'kam interes asë me fornë me ty, asë me asë njeri, se si shumë vëmëndje jeni tu kërku nga unë, me thonë drejten. Dhe s'kam interes me ju avarë, asë me ju dhënë ko televizive nga unë. Ti mbretoresha blo Po që të kanë bërë blokë, na jepi që vëmëndin e të shkretëve, se jemi dveqet, ta shike me ardë. Qa do ti tani? Ku dim ne? Raçkët e tuje janë këto, mos mi lektu. Mos i hudha shu. Kiti ndolapë. Mos i hudha shu. Futi ndolapë. Mos i hudha shu. Oke. Oke? Nuk e ke mamin tu. Putse tuje janë këto? Do m'ja për shpak vëmëndin. A janë putse tuje këto? Po të mi ati. Pse i lenë këshu, Graciano? Sa ty e kanë vëmëndin. Aman, mjepi që vëmëndje, të lutë. Jo, nuk kam ndë një. Qabë zhqyëse, zdi qabë. Shko kërko vëmëndje me në tjetën, se nga unë se ke. Amon. Mlerat, ani një që shabë. Amon. Si ishte o me Heidin o me mua? Po. Ajde, kushta, ajde. Francesca. Po. Ajde, kushta, ajde. E ti që mendoj nga njerë ku bëti këshu? Qa mendoj? Mendoj me vete, a mund t'jem unë shumë e fort jashtë që kjo përkërko vëmëndjen time se s'ka mundësi? Nga një anë se kur po mjep një konfirmim shumë të madhe, se s'ka mundësi që gjdo herë vjen dhe kërkon vëmëndje. Sa për t'arë dhe kesh. E vlerësoj. Sa për t'arë dhe kesh. E vlerësoj. Mundësia gatrojët me lëre. Qa? Mundësia? Miqësia. Miqësia, po qa lesh miqësia, ku diti miqësia, o vlatë. Sa të erdi shanë si ty erë dhe të më rënë mu dhe më trego mu miqësi, po i ikë më lëra të një Gracianu. Si dy ftyrësha që ka kjo shpia, nuk e di dhe me thënë. E kam thënë, e kam thënë.